Lërtë më ka një mesazh shumë nga një mika ime, e cila ka qenë disa herë në këtë studio, dhe e përshëndes, zonjën Lindita Protoduari, e cila thot, përshëndetje thuaj atij Lërtit, po këtë dhunë që ka përdorur policia kundër nesh tek Astiri, kush mban përgjegjësi dhe ke video, tash unë do t'ja çoj regjisë, por ja këtu kam një foto. Si jam kam komandant i përgjithshëm i policisë. Jo, për një sekondë e more tani dëgjoj, fal. E hodhe sfidën. Tani prit përgjigje nga njerëzit, sepse ky televizion nuk është e shohim mund dhe ti. Kam dhe shumë mesazhe të tjerë. Dakor, ti mund t'i lexosh. Të lumt goja. Po t'jap një zonjë, të lutem mbaj gjashtën. Po t'jap një zonjë që është ushtrirë në gjendje të fiktit, të lutem afrohe. Do t'i çojmë pastaj regjia dhe këtu ka ndodhur gjë të çuditshme kjo kasti. Tani ne kemi qenë gjithë prezant. Vjen njerëz zakonisht. Ja ku ke edhe këtu me këmbën e thyrë zonjën Protoduari, e cila tut lutem edhe një herë do t'i çoj këto foto ishera. To janë në përplasje politike. Kjo është një grua. Tani po flasim për një burr, folëm për sa i dollapin, folëm për situatën. Atëherë zhej, përderisa okay. Mu drejtove, mund të përgjigjem. Jo, drejtoi ju zonjës Protoduari, jo mua. Drejtove. Son po përcjell një shqetësim. Okej. Okej. Atëherë, sepse popull jemi të gjithë bashkë. Atëherë, që të mos keq kuptohemi. Po. Për çdo njeri të lënduar, për çdo njeri të lënduar të këtij kombi mua më qan zemra. Por kjo nuk do të thotë se kush të doj mund të bëj çfarë të doj. Ka rregulla, ka ligje të cilat respektohen. Dhunës un i them jo dhe jam njeriu i fundit që mund të përkrah dhunën. Nga të gjitha drejtimet, nga të gjitha drejtimet. Po, amir, tani nuk pajtohem me vënien zjarr të godinave, sepse godina nuk të ka asnjë faj. Sigurisht i jap, domethënë i jap uroj të bëhet sa më shpejt të bëhet shëndoshë mirë okay. Zonja Protoduari, Zoti Sai Dollapi dhe gjithë të tjerët dhe 14 efektivë të policisë që janë lënduar në protestë.